Nismë social-demokrate me në krye Zofën, sa që edhe Albini bile në Shatërvan bërtet Zofa, Zofa, nëse i kini duhet dikund ekziston në proces verbal i incizimeve të disa televizioneve, që vërtet do të të ishte një atmosferë e këndshme se në Prizren vërtet filloi duke menduar se filloi ndryshimi i vërtet. Ja, që kua tregoj se kjo qeverisje e Mytajeras Kukës e bëri Prizrenin më të degraduar, më të padinitetshëm se qeverisjet paraprake. Ne qëndruam prafërsisht një vjet e gjysë në qeverisje me ta, për dallim nga derimi që tha se LDK-n e ka njoftuar me mesazh, ne e kemi prish koalicionin, Nisma Socialdemokrate pra e ka prish koalicionin me Zotrin Askukën dhe Lëvizjen Vendvendosje, për arsye sepse nuk durohen që të vazhdohet dhe të avancohet krimi, korrupsioni i qeverisjeve të kalume edhe nga ky pushtet i hajdutve. Këta pushtetar të Lëvizjes Vendvendosje janë shëndruar në klane të caktuara, në militantizëm, në punësime familjare e shumë degradime tjera që po i ndodhë qytetit Prizrenit. Qytetarët e Prizrenit nuk e kanë merituar asnjëherë një gjën të tillë, por kanë kërkuar që në vazhdimësi të bëhen ndryshimi i vërtetë. Zonja Kallapa, Okreja. Të shëroj të filloj një me pytjen, qëfar ndryshimi s'jeli Askuka? Ne pushtetarët kalomi përnë vetëm tjesë. Ndryshimi ishte